Debati munguar politik në Komisionin Parlamentar të Medias për zgjedhjen e anëtarëve dhe kryetarit të autoritetit të medjave audiovizive zhvilluar në studion e lajmeve të Ora News. Fillimisht anëtarja e komisionit, deputetja e Partisë Socialiste Mimoza Hafizi, e më pas kryetari, deputeti demokrat Genc Pollo, kanë dhënë versionet e tyre në lidhje me procesin. Edhe në rastin e anëtarëve të ambas ne kemi shkuar në përputhje të plot me ligjin, edhe këtu do të ecim në përputhje të plot me ligjin. Ne si pjesë e majorancës së komisionit, pra majoranca e komisionit, ka të drejtë ligjore të kaloj nga 7-a te 4-a. Pastaj, kalimin nga 4-a te 2-shin ne nuk e kemi drejtë si majorancë e komisionit dhe në qoftë se opozita nuk dëshiron dhe nuk pranon ta kryej këtë funksion që ja imponon ligji, atëherë ne do t'ja kalojmë seancës plenare 4 emra dhe le të vendos parlamenti se cili do të jetë kryetari i arshëm i AMAS. Nisma e socialistëve integrizëve për të emëruar kryetarin e AMAS është absolutisht e paligjshme, ashtu siç ishte e paligjshme edhe shpallja e postit vakant që këta bën para disa muajsh. Është një ndër përpjekjet për të kapur institucionet e pavarura dhe do ta kundërshtojmë edhe më tej. Në mungesë të opozitës, majoranca deklarohet se do të vazhdojë vetëm me procesin, përsëri duke respektuar ligjin, ku në fund pritet të dërgoj kuvendit për votim tashmë jo 2 por 4 kandidatura. Megjithatë, opozita e cila prej muajsh qëndron larg parlamentit, këmbgul se majoranca po shkel ligjin dhe nuk po respekton marrëveshjen. Gjithë procesi po monitorohet me vëmendje të veçantë nga ndërkombëtarët dhe në veçanti nga OSTB-ja.